Но фактически сделали одно настина, себе, гаче, мунците на кого не тури, ну кам басу, не просто баш зловар школа или арта, я вообще че в шум там аж долго смотрел эти. Меч спади мунция, я потом мунция, но аж долго он просто смотрел эти. Ju e keni bërë praktikën në Durrës, dhe atje jeni njohur shumë. Pse zgjodhët të kthesh në përmet? Po, në radhë të parë ishin arsyet ekonomike, për arsyet sepse këtu e kam klinikën time, nuk paguaj qera shtëpie, nuk paguaj kostoja e jetesës është më e ulët, kurse atje normale do kisha pagë qera shtëpie, qera dyqani, jetesa më e lartë, çmimet më të larta, kjo më favorizon apo më atë apo të kem përmetin. Pastaj, duke si në dhe një teknologjin të re më të avancuar si me grafin atje, apo me lazerin, zbardimin e dhëmve me lazer, duke ditur që grafin e gua bëj pa lek, lazerin, zbardimin e dhëmve të lazerit e kam me gjysë në shmimin që përdoret në Tiranë apo në Durrës. Kjo më mundësoj, do me thënë, më krijoj një ide që unë në vendin tim mund të kem përbarësi, mund të ecim në këtë zanat. A mendoni që në një të ardhme mund të punësoni dikë? Punësoni dikë tjetër, po në fakt e ka menduar edhe atë të punësoni dikë tjetër fjala, sepse vendin për një poltron tjetër e kam lënë aty në plaka. Mund të punësoj një dentist tjetër që të jetë dentisti mirëfillt të më ndihmojnë që ose shtohet puna më tepër e kështu edhe ta përballoj bashkë me një tjetër. Dakor, do ta punësoj. Do punësoj një pastruse sepse duhet për të marrë me pastrimin, me xhamat, me higjienën, me gjitha. Ndoshta mund të krijoj edhe një vend të tretë pune për një asistent që të ndihmojë dentistin që unë do kem të punësuar. Kjo është një ide ime, domethënë, po që besoj se do arriti punësa. Do shta në tre veta jo, o dy, është e sigur që do arriti punësa. A me ndoni se ka përmedit perspektiv për të rinjë? E, në fakt, perspektiva nuk është shumë e madhe të thuash, por që pse të mos këtë përmedit perspektiv në raporti banorve, raporti popullësis të përmedit me numër e bizneseve që janë duke u hapur, sa vjen edhe përbalancohet, do me thënë gjdo biznes që po apet ka nevoj për vëndet të reja pune. Pse jo në qo se përmetarët njifën si popullë punëtorë, pse jo të mos kena atë perspektivë të pune.